Ministre e Turizmit Mirela Kumbaro njoftoi në daljen e saj para medjave miratimin nga Këshilli i Ministrave për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Ndërkombëtar të Konservimit të Natyrës. Sipas saj bëhet fjalë për standarde për zonat e mbrojtura dhe ruajtjen e mjedisit në tërsi, sidomos për zona turistike. Ka të bëjë me miratimin në qeveri dhe më tej do shkojnë në parlament për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Ndërkombëtar të Konservimit natyrës. Është organizatë ndërkombëtare që ka vendosur standardet kur bëhet fjalë për mbrojtjen e zonave të mbrojtura, për menaxhimin dhe zhvillimin e qëndrueshëm të tyre. Deri më sot ka qenë Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura si një antare në nivel agjencie, por përpara herë Shqipëria bëhet antare si shtet që jep dhe të drejta më të plota brenda organizatës, por sidomos na siguron shkëmbimin qoftë në vendimarrje të kësaj organizatës në nivel botror, por edhe mundësinë për shkëmbime përvojash më të mirat në atë që ne tashmë kemi përcaktuar si prioritet, zhvillimin e qëndrueshëm në mbrojtjet mjedisit, mbrojtjen e zonave të mbrojtura dhe kthimin e tyre jo vetëm në vlerat të ekosistemit, por sidomos edhe në destinacione turistike natyrore që na sigurojnë një shtrirje të sezonit turistik përtej aty veror, por edhe një shtrirje në territor. Ministri u bëri thirrje të gjithë strukturave akomoduese që të aplikojnë pranë Ministrisë së Turizmit që të përfitojnë nga TVSH-ja 6%. TVSH-ja 6% e aplikuar për të gjitha strukturat akomoduese, me kushtin që këto struktura të formalizohen, të regjistrohen pranë Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, është një praktikë e cila ka filluar prej më shumë se 4 vitesh, e cila po intensifikohet, vetëm tani që flasim në 2 vitet e fundit kemi një regjistrim të rreth mbi 2500 struktura akomoduese nga bujtina deri tek hotelet apo resortet me qasht që janë edhe të klasifikuara me 5 yje. Shumë e rëndësishme dhe po e përdor këtë moment komunikimi për t'i thënë çdo kujt që ka një hotel, nuk mjafton thjesht të jetë regjistruar në QKB për ta përfituar këtë ulje të favorizuar të dedikuar për turizmin 6% në vend të 20%, duhet detyrimisht të regjistrohet edhe pranë Ministrisë së Turizmit për të marrë kategorinë e caktuar. Ministra theksoi në fund se ka pasur një rritje të operatorëve turistik detar të certifikuar, teksa nga 11 operatorë turistik detar që kanë qenë në vitin 2021, këtë sezon turistik numëroheshin mbi 100.